Qasja e Rusisë në Ballkanet Perëndimore është oportuniste me qëllim që të ngadalësohet procesi integrimi në Bashkimin Evropian, kështu u tha në prezantimin e ulumtimit mes vazhdimësisë së ndryshimit. Ndikimi rus dhe sfida e sigurisë në Ballkanin Perëndimor, që nga pushtimi i plotë i Rusisë në Ukrainë nga Fondacioni Friedrich Schubert, në këtë ulumtim u theksua se ndikimi që ka pasur kjo luftë për Europën dhe bërtejë është kolosale, e rrezikshme dhe konsideruar dhe qasja e presidentit Serbisë Aleksandar Vučić, pavarësisht presionit perëndimor. Në prezantimin e të gjetur Valeta Loshaj, nga Fondacioni Friedrich Schubert, theksoi se kanë kaluar më shumë se 2 vjet që Rusia filloi pushtimin pa justifikuar dhe pa provokuar ndaj Ukrainës. Ndikimi që ka pasur kjo luftë për Europën dhe për te është kolosal, duke filluar nga pashëndrueshmëria ekonomike, mërshënia politika, kërcënimet e sigurisë, e për të mos folur për jetën e pafajshme që janë shkatruar dhe humbur. Dhe Ballkani Perëndimor është rajoni është ende i prindur ndaj stabilitetit për shkak të shumë punëve të pafurnuara. Biznesi dhe mungesa e konsolidimit disa strukturave nuk bën përjashtim nga këto pasoja. Prandaj vendosëm të hartojmë këtë përmbledhje politikisht dhe kemi një analizë për çdo vend.